Queenie to Bera, Queenie Gamer, Amir Sart në Game, Kosti TV, Unio Metzi, Jon Shtume, Hamzen, Dona Meluqet, Whisper Challenge, unë e mi qitë në gjuse, Hamza po thot, i unë e i pari, a? Po. Mi a qilu, a një skuadrë të kena një muzikë shumë të mirë, po këto në gjuse pak jënë si luft, këto, qështu që se, kur elshoj muzike, duhet me shtuj pune qështu që, edhe, ky duhet me më thonë nëjë fjallë për juve që se dini, unë e mi a qilu, edhe, nuk ka rena. Nuk ka rena, ja, nuk, jo. Moj qështë. Nuk du më rajtë. Prej tash. Ku? Ku? 3, 2, 1 tash. Hajde. Shuj, moj. Prej që unë dojtë tash. Jes në ljesi. Haj, provoj tash. Dera. Haj tash. Dera. Ha? Dera. Dera. Ma us. Farë së më tonje. Dera. Tegla. Dera. Drita! Je kam rën! Dera! Tezja! Bëdëzosh! Ha? Dera! Qysh? Dera! S'po mund me ta... Qere pak ma mirë qatë gojë! Dera! Dera! Po! Ha? Ja qëllove! Po! Po! A ja qëllove? Po! Hajde ta shti! Si të qëta? Muzika, a undali se asha? Po. A, një që se undali ka dalë jam vënd. Që ku undali aty? Prit. Ku së ka përtit? Ku? Ate. Apo një? Ska? Ma us? Ma us? Ja a. Ma apo? Jo. Testatura. Ma uske! Jo. Ma uske! Eske! Ko? Ajde. Telefati. Telefon. A ja qëllova? Jo. Krevati. Vazhne. Krevati. Ha? Krevati. Kreveti. Kreveta, qësh? Zdime, krevati. A ki thonë krevet? Po di qësh jetër. Ha? A për të zojsh? Pa asna krevet. Krevat. Aj, krevet duhet, e të po, krevat. Aha, aj. E të sko, i ta shtalëshoj une. Qa e ti? Ka dori, CD. Ha? CD. Aja, sko që shtu. Qish? CD. Qish? CD. CD. Stacioni. Po? Apo në me? Ku? Qështë ja qëllove, mërë? Ku ja qëllove? A të mërë se CD kje, hec. A, ja qëllove! Qështë stacion CD? Prit të alëshoj për fillimit. E, mos e nëllë. Jo, po. Hade, qite, edhe atje pështetu, këtheu kështu pa. Këtheu kështu mu po kamerë. Qështu që, këtheu mu po në kamerë. A, që, kërri. Hajde, bo! Tavolina! Aaaaaa! Nëzona e ka shkop! Kështu e ka shkop! Tavolina! Zbana shtu! Hajde atë veç... Veç... Qite? Epse? Për që? Vetit pja bon, shtype që shtu? Karika! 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 Karika bre! Elkos! Karikos! Qysh? Karika! Karika! A-a! Aaaaaa! Qka e te? Kuvaj të ashtë e? Eee! Qka e te? Isko bilj! Qe? A ta në të falë shroj për filimit? Jo. Shro ato posht? Tona këto nëjë qite. Qka e te? Moj mati! Hajde! A ho mirë. Ate të se miro. Shri skin. Gjistiki. A ja që lova? Jo. A? Jo. Ej. Pasha zotin. Shri skin. A? Shri skin. Qysh? Eee. A ma vërë mu zë mirë. Hajde. Shri skin. Gjistik pre. Jo. Zvështik. Shri skin.
Po ti fol ma shumë vla. Share screen. Ku? Share screen. Apo dërzohesh? A? Apo dërzohesh? Hajde ndro fjalë. Apo dërzohesh? Jo, more, pse më dërzohesh? Ka dalë pe fillimit. A din çka ke? Hajde, fol tash. Fjalë tjetër. Fjalë tjetër, fol. Aja ke share screen. Share screen? Po, ka aja. Fol tash të shka. Ku se kom shumë muzikë. Hajde. Ma shpejt. O, tja më go, pëtësën. Pëtësën. Pizza. Jo, aje. Jo, valla, jo pasha zotin s'ke. Pëtësën. A? Pëtësën. Pëtësën. Pesia, pecë. Po. Ajë tash ti. Tash kë. Çete çto? Unë për tas më shumë. Ha? Dora. Çka? Dora. Çka? Dora. Sa kezi? Dora. Koma. A koma. E, çere, s'ko kështu, s'ko. Dora ke e dora, po, që dova. Jo, ti ke ti largu, ja. Ja, jo, më s'ko me largu. Edhe po më shtin me përtit ma shumë unë e se kur ti. Hajde dhe pak. Hajde. A i kisi, e, më zbëj gore se janë shupljoka. Hajde, hajde. Shupljoka. Shupljoka. Ja, a. A, sundi. Sundi. Po se zut nuk një. A, qësh më vla për ndin kë? E, bibi. A. Hajde. Qka? Sko pasha zotën se më të nisen. Përveç muzikës. A? Shuk, shu një qëta është, du me rajt pak. Hajgore, hajgore. Aje, a s'ka si e të volë kur zhu? A që është ke ndia ta? Po, e të bënë kështu? A, ne, a përshën që e ka... E s'ta shpot ndi, une. A përshën që e ka ndi? Po, ti si e të hajtë volë tash. Në maj kështu. Pa, ej! Hajde mo. Koka. A? Koka. Ule. Koka. A? Maj, këto, këto. Koka. Dora. Koka. Koka! Aaaa! Aj! Sve, sve! Pani me a? Aj, gore, gore! A ja qilova jo? Po! Hajde tash ti qite! Veç më zbaj, më zbaj fore! Jo! Tash ko me myt, ej, kur s'ko me qilu mo? Aaaa, ta ko me tim boj! Qka? Dhomi! Ka? Dhomi! Dhoma! Ja, a! Aaaa! Jo, vasha zotën jo! Vasha zotën jo! Qka? Dhomi! Dhomi. Dhomi. Ja. Aaaa. Kuuu. Syni. Ha? Syni. Së gjuk? Syni. Ha? Syni. Qysh? Syni. Syt. Jo, ke syni, njo. A njide, skoder. Aj, skoder. Aj, skoder. Aaaa. Aj, ade. Pështet tu atje, pështet tu. Fanta. Fanta. Aaaa! Fanta. Qka? Sko aty zome nol, nuk ka zome nol tu. Qka, qka? Fanta. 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 Qka? Fanta. Valta. Qka është ajo? Si? Fanta. Qysh? E? Valza. Ja. Qysh? Fanta bre. Fanta. Ma shumë, e! Që shumë, Fanta. Ma zbërtit mëre. Këtë rëzohem! Pse? Ha, që ke? Fanta. E, e që do va. A, e fa. Kuja që love ti, që ka po këtë rëzohë ti? Jastuki. Qka? Jastek. Jastek? Ja. Mkini, mkini se lal muzika. Jo, pasha sotin jo. Kuuu. Ja, ja. A. Që e para, që e para. Ku? Krevet. Krevet.
Kavec! Po, kaqish! E, tako, po, jo pasha zotë, veç tako më një kështu, kavec. A, jo, s'po. Bëtha. Bëtha! Ja. Ku? Ku? Ate? Hajde. Skoja ku zhjo? Hajde, Minecraft. Ha? Minecraft. Minecraft. Minecraft? Po. Ha? Ske? Po ne me a? Jo, ske. Po shka ke? Gdira. Mosrej. Shkojme dhe me një dy edhe pe krym qëtë video, e di si ju ka pëlqyr shumë. Hajde. Muti! Qka? Mo bre më shprek aty se penale to! Qka? Muti! A? Mut! Muti! Ja. Ku që shponin edhe ti, hajde tash! Qa ki bre? FIFA! FIFA! Jo, bënde? Jo, ha? Futbol nike. Po atë e futbol. Futbol, po dhe. Hajde tash. Hajde. Po kon FIFA. Ha? Po kon FIFA. A o kon, ha? Edhe një, edhe... Edhe një, edhe unë, edhe ti. Hajde. Pijame! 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 Ja, jo, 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 jo! Qka ke? E, qka ke? Qysh ku pëtin ti se në pijame? Ajde! Ku pëtin ti se në pijame? Zajrë po përtas shumë me pëmnin kjo, hajde, falj! Ha? Shumë e ljetë të shok! Body fuck! Qëka është ajo? Ha? Qëka është ajo? Që kjo, se pa t'i fuk? Jo. E qëka të e? Kujtë? Eee... A të nëzora? Jo, valo. Për një me? Jo, valo. E qëka ke? Të në ndro fjallin. Vështë shumë. Aaaa! Coca-Cola. Këtë jo pak shtu edhe thuj në e fjall. Coca-Cola. Coca-Cola? Jo. Sok! A ke Coca-Cola? A edhe ti edhe këtë fjallë edhe përfundojmë këtë video. E, që shtu tash ku me të nëzohë? Qka? E, qka e ti kërgjohë të e? Ani, ani që shkërgjohë tash, unë e me orë, a? Ani që... Ka dole tash. Ode. E, si kisit shporeti. Qka? Shporeti. Shporet! Jo! Ku? Qysh pja qilon, shuk! Hajte dhe une këtë herë dhe... Hajde. Qysh pja qilon ti? Zdi, une veç pëtë kamë. Po njën ma mirë ta. Jo, valo. Youtube. Ha? Youtube. Youtube? Jo. Ha? Jo. Ej. Minecraft e HD, thash. Po një me ha? Jo, po. Qka jo po? Zdi, po. Youtube a Minecraft e? Minecraft e HD. Mësrej? Smëraj. Bon B? B. Ja, ja qilova. Hajde dhe një njëve shtu. Edhe unë edhe ty në u... Ajde! Mu sprek aty! Vetla! Qka? Vetla! Vetla! Betha! Jo bre! Betha! Vetla! Kastravec! Vetla! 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 Aaaa! Ute! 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 Hadi! Vetla! Jo! Qysh, mja qëllon kur po një, da? Hajde, hajde, hajde! Pej ta shoj muziken për gërimi të ne. Am, ulli dur! O, peni, peni! Ulli dur të poshtë, di une, që une për të mboj shto? Tash, qëlloja, ulli dur të poshtë, bre! Qofa, qofa! Pijama! Ja, qofa! Kofja! Ja, kofe! Jo, valo, jo! Qofa! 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 Uli dur po... Qofe! Uli dur po... Qofe! Uli dur po... Uli dur po...
Do të me dalë shumë muzikë në kërë... Qafa! Qafa! Po! Ko... Pula! Aaaaaa! Sa ki? Psa ke pula? Jo, s'ke, po këtjo. Ku? B, jo. Muti. Ha? Muti. Pudin! Muti. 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 Bëfa. Muti. Uj. Aja, daj prej bëfës. E, aja të folja se të folja. Po ti folj pak ma me zo. Që kësë tash? A? Që kësë mëre? Prej që arova që tash? A, dhe shpejt një djën. Prej që shkja aja. A? A, po po, e tjeti. Muti. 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 Po. E hëngsh. Shok. Ma mërmendja se u ka pëlqy që kjo vispër jena lodh pak. Po, mos harroni me bëu share, like, komente dhe channelin e Hamzës e kini në description. Shihem video në ardhshme.